Ushqimet më të përshtatshme për njerëzit që vuajnë nga ulcera. Njerëzit që vuajnë nga ulcera duhet të konsumojnë më shumë ushqime me nivel të lartë alkaline dhe ato që luftojnë inflamacionin. Trajtimi dhe mbajtja në kontroll e ulcers mund të mbahet në kontroll me ushqime të duhura, të cilat rregullojnë nivelin e pH-it. Ushqimet që ne do të përmendim nuk konsiderohen si alternativa zëvendësuese për medikamentet e rekomanduara nga mjeku, por ato ndihmojnë në lehtësimin e shqetësimeve. Karrotat. Karrotat janë ndërperimet më të rekomanduara për njerëzit që vuajnë nga ulcera. Ato kanë tendencën të riparojnë dëmet të shkaktuar në stomak nga aciditeti i tepërt. Karrotën mund ta përfshini në sallata ose ta konsumoni si pure, por edhe lëng. Mollët. Mollët janë ndër frutat më të mira kundër problemeve shëndetësore. Ato përmbajnë fiber dhe acide organike që rregullojnë sistemin tretës. Mollët rekomandohen jo vetëm kundër ulcerës në stomak, por edhe diarres apo konstipacionit. Aloe vera. Kjo bimë mrekullueshme ka aftësi shëruese kundër shumë sëmundjeve dhe problemeve. Gjeli i bimës mban në kontroll prodhimin e tepërt të aciditetit dhe pengon irritimin e stomakut. Bananet. Bananet janë të pasura me nisështë dhe kanë efekt alkalin duke rregulluar kështu pH-in e stomakut. Konsumi i rregullt i bananeve pengon dëmtimin e vazhdueshëm të stresës së brendshme të stomakut dhe zvogëlon plagët e tij. Patatet. Patatet përmbajnë nisështë, fiber dhe antioksidantë që përmirësojnë proceset tretës. Ato zbusin inflamacionin dhe përshpejtojnë shërimin e indeve të dëmtuar nga aciditeti i lartë. Farat e linit. Zhytja e farave në ujë ndihmon në çlirimin e një substance gelatinoze që është efikase kundër ulcerës. Ato zbusin inflamacionin dhe ndjesinë e tigjes në stomak. Për më tepër, këto fara janë shumë të pasura me acide yndyrore omega 3 dhe fiber. Ekspertët rekomandojnë që pacientët që vuajnë nga ulcera të shmangin kafen, ëmbëlsirat, pijet e gazuara, ushqimet pikante, alkoolin, të skuqurat dhe produktet e brumit.